Përshëndetje. E kam ndjekur me shumë vëmendje gjithë reagimin lidhur me krizën energjetike dhe raportin e komenteve tuaja këtu në këtë faqe mbi këtë krizë. Me një numër komentesh përfaqësuese, do të mundohem të bëj disa sqarime shumë të thjeshta. Jo i dashur Petrit, ne prodhojmë ku kemi rreshtet mjaftueshme për mbushjen e hidrocentraleve dhe blejmë energji kur ka thatësirë, aq më tepër në kushtet kur periudha thatësirës janë bërë më të gjata gjatë viteve të fundit si pasojë e ndryshimeve klimatike. Prandaj, Shqipëria është e varur njësoj si gjithë vendet e tjera nga çmimet e energjisë në tregun ndërkombëtar. Çmimet e bursës së energjisë në tregun ndërkombëtar, ku Shqipëria blen energji, nuk kanë lidhje me dallimet në rroga mes Spanjës, Gjermanisë apo Shqipërisë. Dhe ne nuk kemi bërë ndonjë krahasim të fuqisë blerëse, por kemi informuar mbi influencën e çmimeve të energjisë elektrike në të gjitha bursat ndërkombëtare në këtë krizë që ka prekur fuqishëm vendet dhe konsumatorët e tyre. Shqipëria nuk e prodhon sasinë e naftës që konsumon, së pari. Zyti nafta që prodhon Shqipëria është naftë e rëndë, e cila shkon kryesisht në tregun ndërkombëtar dhe kryesisht për nën produkte për përdorim industrial, si bitumi për shumë. Ndërkohë, rreth 600 mijë tonë që konsumohen në vendin tonë në formën e gazoilit dhe benzinës, janë nën produkte që vijnë nga importi. Së treti, si kudo në botën demokratike të tregut lirë, nafta edhe në Shqipëri gjenerohet dhe tregtohet nga subjektet private, jo nga shteti. Subjektet që tregtojnë naftën e blejnë atë sipas çmimeve të bursës në tregjet ndërkombëtare. Ne prodhojmë vetëm një pjesë të energjisë që konsumojmë. Dhe kjo na ndihmon që çmimin e energjisë ta kemi çmim të rregulluar dhe jo çmim të liberalizuar, siç janë çmimet e tjera që varen tërësisht nga tregu i lirë. Duhet pasur mirë parasysh këtu se edhe sot që flasim, çmimi i energjisë për familjarët është një çmim nën koston real, falë subvencionimit nga shteti për mbrojtur konsumatorin familjar dhe biznesin e vogël, por e njëjta gjë vlen sot për sot edhe për biznesin e madh. E vërtet, por 30 vjet më parë, ne kemi zgjedhur lirinë kapitaliste të tregut në vend të ekonomisë komuniste të centralizuar nga shteti. Dhe çmimin e mallrave në treg e përcakton raporti kërkes-ofertë, jo shteti. Për sa kohë flasim për mallra që i blejmë në tregjet ndërkombëtare, siç janë këtë rast energjia apo nafta, çmimet janë njësoj, si për Spanjën dhe për Shqipërinë. Po, është e vërtet, 18% rritje në tremurorin e dytë, më e lartë në rajon, si rezultati një ringritje të fuqishme pas rënjes dramatike nga pandemia. Por nëse këtë koment supozon ironikisht se me që u rritë vërtet ekonomia, atëherë duhet rritësh një automatikisht rrogat dhe pensionet, përgjigja është jo. Kjo nuk funksionon kështu, sepse kjo rritje do të thotë se ekonomia po ringrihet me shpejtësi pas rrëzimit dhe jo po ngjitet 18% më lart se sa ishte përpara se sa të rrëzohesh. Unë dal përpara popullit dhe ju shikoj të gjithë drejtë në sy. Sepse ne kemi bërë këto vite atë që po të ishte bërë me kohë e me vakt. Sot do të na kishte dhënë mundësi natyrisht kishim hallet tjera, se hallet nuk mbarojnë kur, por ama jo këto hallet që kemi. Ne e morëm sektorin e energjisë jo në gro, po në humnerë. Dhe pas ja ngritëm atë në këmbë, sot po investojmë për ta ngjitur më lart, duke u investuar në burime të reja energjie, nga uji, dielli dhe hera, po edhe nga
gazi i lëngshëm për futjen e cilin në Shqipëri po bashkëpunojmë me qeverinë e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Edhe një herë, jo, vendi ynë nuk e prodhon në vend të gjithë energjinë që konsumon, por vetëm një pjesë saj. Prandaj Shqipëria preket detyrimisht nga kriza energjetike përderisa del në tregun ndërkombëtar dhe blen energji jashtë vendit, e cila është e gjitha e lidhur me bursën dhe çmimi i energjisë në bursë është i njëjtë për të gjithë. Sikur rrogat të ngriheshin me sus dhe jo me punë mundimshme dhe me durim të madh, atëherë vendet të pasura si Gjermania apo Franca do t'i kishin bërë nga 20.000 euro për person. Ose tjetër rreth nesh këtu në rajon gjanë, do t'i kishin çuar sa në Europë. Por ja që rrogat nuk rriten sipas dëshirës, por sipas rritjes kapaciteteve ekonomike të vendit. Dhe ne i kemi rritur dhe do të vazhdojmë të rrisim ato paralelisht me rritjen e këtyre kapaciteteve. Ndërsa krahasimi me vendet e tjera në rast energjisë vlen shumë, sepse si Spanja, si Italia dhe po njësoj edhe Shqipëria, energjinë e blejnë me të njëjtin çmim që ka në tregun ndërkombëtar, të cilat nuk pyesin sa i kanë rrogat atje apo sa i kanë këtu. Ne nuk mund të ndryshojmë çmimin e energjisë, por sigurisht mundet dhe ta mbrojmë konsumatorin familjar nga rritja e papërballueshme e tij, sepse energjinë e blen dhe e shet shteti tek familjet. Dhe ky është ndryshimi me çmimet tjera që nuk i vendos qeveria, por i vendos tregu, i vendos kërkesa dhe oferta. Vetëm në diktaturat komuniste çmimet i vendos qeveria. Në fakt, shumica e forcave të afta për punë në Shqipëri janë në punë. Ndërsa familjet ndihmë ekonomike, ne kemi kohë që i mbështesim tek fatura e energjisë. Dhe të gjitha familjet do të bëjmë çmos të mbrojmë nga kjo krizë e re globale. Jo pra, jo nuk është e vërtet, se Shqipëria e ka të bazuar prodhimin energjetik 100% të hidrocentralit, në varësi totale nga veshje. Prodhojmë më shumë në stinët apo vitet të lagësht, kur i gjithë rajoni i ka këto kushte atmosferike, dhe shesim energjinë e tepër lirë, sepse për ndryshe i bjet hapim dyrët e kaskadës dhe të përmbysim dynjan regullisht. Ndërkohë që në stinët e thaba, ku konsumi rritet, blejmë energji nga jashtë me çmimet larta të diktuara nga kërkesa momentale e tregut. Duhet futur mirë në mendje, prodhimi vendor nuk i përmbush kërkesat e Shqipërisë, se po t'i përmbushte nuk do të kishim se shqetësoheshim fare nga kjo krizë e madhe. Ndërsa çmimet e shitjes dhe blerjes së energjisë i vendos tregu ndërkombëtar, jo shteti shqiptar. Dhe pseja e blerjes më shtrenjtë dhe shijes më lirë është fare e thjeshtë. Pra, ne shesim energji ku ka rreshje të i nevojës sonë, dhe kjo ndodhë kur tregu ndërkombëtar ka më pak nevojë, ndërsa, kur ne e blejmë energjinë për shkak të thatësirës, nevoja është në kulmë dhe çmimi është shumë më i lartë. Prandaj, po e ndërtojmë skavicën, që të kemi mundësinë e krijimit të rezervave dhe që ta përdorim rezervën kur prodhimi bie për shkak të thatësirës, pa pasur nevojë të dalim në tregun e jashtëm. Prandaj, po e konvertojmë tecën e Vlorës me gaz lëngshëm, që teknikisht kemi një burim energjetik që mund të jetë i planifikueshëm dhe ju i varur nga Zotë. Jo, ne nuk mund t'i lëmë fjala, sepse fjala ishte Zotë dhe Zotë ishte fjala, si që thot fjalia e parë e librës shenjë. Dhe fjala ndalon nga qënët e tjera të gjalla, duke në dhënë mundësin të komunikojmë dhe të kuptohemi njërzishtë. Nësa lafet janë në shka tjetër, që nuk kanë lidhje me punën tonë, e cila komunikimi me njerëzin e kam mjetë të pazënësushë. Në këtë rast, po e përsëris, nuk po krahasohemi me askën, thjesht po informojmë publikun për rritjen e përgjithshme, jashtë gjithë parametrave të arsyshëm, të çmimit energjisë në tregun ku edhe Spanja dhe Gjermania dhe Shqipëria blejnë energji. Çmimet
në sistemin që kemi zgjedhur. Këtu e 30 vjet më parë i ngre tregu, nuk i ngre qeveria i dashur Gentian. Dhe në këto 30 vite çmimet janë rritur vimësisht nga tregu. Pse? Në bazë kërkesës dhe të ofertës. Por më lejo të kujtoj këtu se çmimi i naftës 80 vjet më parë kur ne erdhëm në qeveri ishte më i lartë sa sot. Çmimi i dizelit në vitin 2013 ishte 182 lek për litër. Sot është 177. A i benzinës në 2013 ishte 186 për litër. Sot është 179. Këtu nuk po themi që në këtë rast jemi ne, apo janë ata që ishin arsyeja e këtyre ndryshimeve, por po përsëris është tregu që vendos. Kështu që shumë një të kritikojmë, po mirë edhe të mos harojmë dhe të përpiqemi të kuptojmë. U të ketë qeveritarë që mund të bëjmë më mirë këtë punë, me siguri po vëzhet të gjithë. Por sot nga ka zgjedhur ne, se jemi më të mirë dhe mundshëm, po se më të mirë s'ka parë dhe tani. Unë nuk merë në justifikime, po me komunikime dhe me informime, bazuar mbi fakte dhe mbi shifra, sepse e kam për detyrë. Ne nuk e shesim energjin për qef, po e shesim kur kemi tepër, dhe nuk kemi pse e hedhim lumë, apo hapim dyret e fjerzës, dhe da qojmë ujnë deri në fushat e Shkodrës dhe të Lezhës, nërko që e blejmë energjin kur nuk kemi mjaftushëm, sepse popullit do drita, jo justifikime, dhe këtu jemi dhe akord bashkë. Sa rëburimet e drike, ne po i shtojmë ato, me Skavicën, me Paqit Dielore dhe me Rabë. Por mos e haroni lutem që sektorin e gjetëm në humnerë, jo në grotë. Kështu që durim, Shqipëria e ka ringritur sektorin dhe këtë dekadë do të bëhet eksportuese neto energjisë. E do të ketë shumë më pak barë nga ky hall i madh i sotëm për shkak të çmimeve të krijuara në tregun ndërkombëtar. Energjia nuk shihet kur mbushet rezervtarët, po kur rrezikojnë të derdhen dhe të bëjnë ata në zezë. Përsa vjetën të sektorë janë kronike zezës shkues. Le të debatojmë për faktet, jo për lafet e atyre që e degdisën në gremin sektorin elektroenergjitik. Shqipërinë në humner e gjetëm, dërsa sot kush flet për humner, ose nuk do të shikoj, ose nuk do të dëgjoj, po vetëm të shajë dhe të malkoj. Sigur ekonomia jonë të ishte në grobë, nuk do të kishim as rritjen më të madhe historike të kursive të vogla në banka, as rritjen e kredive konsumatore, as rritjen e punësimit me numër regjistruar para fillimit të pandemisë, as rritjen e eksporteve dhe kështu me radhë. Natyrisht për të ngjitur në maj duhet ende shumë punë dhe shumë mundim. Po nga gropa kemi dalë pas një dyshim. Rrogat rriten kur bëhen buxhetet e viteve pasardhëse. Dhe rrogat do të rriten vit pas viti, siç kemi zotuar, duke nisur nga paga minimale që vitin tjetër do të shkojë 320.000 lekë dhe deri në fund mandatit do të shkojë të paktën 380.000, por duke përshmos të arrijë në 400.000 lekë. Nuk e di kush e ka treguar që drita në Gjermani ishte nga 20 euro në muaj, por kjo shifër është shumë larg vërtetës. Në kohë këtu, edhe një nuk ka bërë askush asnjë krahasim me Gjermaninë, por kemi folur për çmimin e energjisë në tregun ndërkombëtar, ku nuk të pyet njeri si e ke emrin, e ke Gjermani apo e ke Shqipëri, kur t'jep çmimin, i cili është njësoj, si për Gjermaninë, si për Shqipërinë. Nga ana tjetër, ju duhet ta dini se kjo qeveri u kompenson çdo vit familjes varfra një pjesë të faturës energjisë, dhe çmimi i energjisë në Shqipëri, që t'jemi shumë të qartë, në faturën e konsumatorëve, është sot e gjithë ditë një çmimi subvencionuar, pasi kostoja reale e kilovatit është më e lartë se çmimi në atë faturë. E diçka në fund. Kur e bëm reformën e madhe të energjisë, më kujtohet mirë se ankoheshin bërtistin ose ata që nuk e paguanin, apo dhe e vilnin, ose ata që kanë më shumë. Dhe si që kam thënë atere, po o them prapë sot, atyre që fjallën turp e kanë ma gjusë. Që i do ndërta, duhet kujtohet për pare sa të vërkujen, që pensionistët
kanë qenë historikisht paguesit më të rregullt të energjisë elektrike. As e kanë ndjedhur ndonjëherë, as nuk kanë lënë ndonjëherë pa e paguar faturën. Shumë faleminderit.